الحمد لله الذي عم على الخلائق لطفه وإحسان وهدانا إلى طريق شكره تفضلا على الإنس والجان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، falënderimet dhe lavdërimet përkasin vetëm Allahu madhruar, ai që është vetëm pa shok, paqja dhe bekimet Allahu madhruar qofshin mbi profetin ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe mbi gjithë besimtarët që do ndjekin rrugat e tij deri në ditën e gjykimit. Dëshmojmë dhe deklarojmë që nuk meriton të adhurohet tjetër përveç Allahu xhalleshanu dhe dëshmojmë që Muhamedi është robi i dhe dërguar Allahu xhalleshanu. Vlezër, jemi duke jetuar në muaj agjerimi, muaj Allahu madhruar që ka thënë shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Muaj Ramazan është ai që Allahu xhalleshanu ka zbritur në këtë muaj libri më i madhi në profeti më i madhi, profeti fundit Muhammedur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muaj Ramazan është muaj agjerimi, muaj durimi, muaj bujaria. Dërguar Allahu xhalleshanu sot shokët profet sallallahu alaihi wasallam, veçanërisht Aisha radhiyallahu anha, që është shumë bujarisht në muaj Ramazan. Dërguar Allahu xhalleshanu që nuk kemi pa në muaj tjetër. Çfarë vinte çdo gjë harxhonte për hir të Allahu xhalleshanu. Muaj Kur'an, vlezër, gjithë viti adhurimi i natë ka lënë personal Allahu madhruar. Kush ka vepruar ka savabin, edhe kush nuk vepron është puna e tij. Kurse për muaj Ramazan ka lënë xhamat me xhamat, edhe ka bërë sunnet, edhe jo vetëm sunnet muakkada. Është shumë rëndësia ka që shokët profet sallallahu alaihi wasallam pas dërguar Allahu xhalleshanu 30 vit khilafa nuk ka kaluar një natë në xhamia profet sallallahu alaihi wasallam ose në xhamia haram ose në xhami të gjithë dunia ku ka ikur një natë pa falur taravih. Atë shumë rëndësia ka dhënë ummati profet sallallahu alaihi wasallam. Edhe dërguar Allahu xhalleshanu ka thënë: "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Kush e ka qëndruar në natë selimi e salatu taravih me iman, me besim dhe me shpresë nga Allahu xhalleshanu për shpërblimet, ai falet gjitha gjunat çfarë ka bërë ai. Vlezër, ka shumë shpërblimi lart, veçanërisht falja namaz taravih me Kur'an, se Umar radhiyallahu anhu kur ka bashkuar gjithë shokët profet sallallahu alaihi wasallam në një imam, dërguar Allahu xhalleshanu gjithse në një Ramazan ka falur në Ramazan i fundit natën 23, 25, 27, ka mblidhur shokët profet sallallahu alaihi wasallam edhe ka falur. Kush ishin qëndruar në xhamian e tij. Mëngjes sahaba kanë diskutuar me shokët tjera që janë rrethina në Quba, në xhamia dy Qibla, edhe xhami tjera që ishin në ragjet e ndryshme Medinës. Atëherë nesër shokët profet alayhis salam janë ardhur as shumë që xhamia e profet sallallahu alaihi wasallam u mbush edhe jashtë njerëzit. Atëherë dërguar Allahu xhalleshanu qalimisht pas falje yatsia ka hyrë në shtëpi edhe nuk doli. Edhe nesër u qetësu që ishte xharia për një ditë. Edhe prap ishin ato njerëzit që për ditë ishin në xhamia e profet alayhis salam. Atëherë dërguar Allahu xhalleshanu thiri prap njerëzit që ishin prezent. Nata e parë, thot Jabir radhiyallahu anhu, ka falur deri në 3 natë. Mund të themi pas perëndimi diell deri në imsaku ndahet nata, në qoftë ishin 7 ora gati, 7 ora, 2 ora e gjys, dërguar Allahu xhalleshanu ka falur. Ky është salimi, nuk ka treguar rakatet sahabi. Atëherë ne sot fali prap, edhe thot deri në 2-3 natë. Kuptimi është ka falur 5 ora afërsisht, në qoftë ishte nata 7 ora, 7 ora e gjys. Edhe prap nuk tregon sa rakat ka falur. Prap diskutuan shokët profet sallallahu alaihi wasallam mëngjes edhe data 26 mëngjes, nata 26 jetën shumë shokët profet sallallahu alaihi wasallam prap. Atëherë dërguar Allahu xhalleshanu fali yatsia hyri edhe nuk doli.
Edhe sahaba u shpëndava, avash kanë falur namazin e vet. Edhe dita tretë që bie nata 27, kush ishin prap ka blidhur dërgullahu xhaleshanu dhe ka falur aq i gjatë që thot shoku profet alayhis salam ne kishim frikë mos na ikën si fur. Domethënë ngelemi pas si fur deri sa bëhet sabah edhe s'kemi kohë ata i kemi shtëpitë tonë. Aq i gjatë ka falur. Mirë, pastaj në koha Abu Bakr radhiyallahu anhu sahaba kanë vazhduar falja tarawih, po personal, dikush me 4 veta me shokët vet, se sahaba shumica ishin hafiz vëllezër. Përmend Kur'an. Ditë tjetër me 20 veta, me 30 veta, ashtu ishte ndar me grup. Omar radhiyallahu edhe Abu Bakr radhiyallahu ka gjetur 2 vite gjys, domethënë 3 Ramazan ka gjetur Abu Bakr radhiyallahu. Nuk kishte koha për organizmi. Pse ishte shumë njerëz kishin dal, kishin mohuar zakatin, edhe në luftë me ato ka kaluar koha. Tani erdhi koha Omar radhiyallahu anhu kur Allahu xhaleshanu u hap Islamin në gjitha në botë, edhe ka gjetur komplet puna organizmi. Edhe ka parë nata Ramazan me Ali radhiyallahu anhu duke lëvizur, duke parë xhamit të dush Madinës. Edhe tha o Ali, çfarë mendon? Ato gjitha ishin poshtë një imam. Pse me një imam? Edhe kishin mbaruar komplet Kur'anin. Dhe ky ishte qëllimi dërguar Allahu xhaleshanu. Allahu xhaleshanu çfarë gjë? Patjetër Islami ishte plotësuar, detyrat Allahu janë plotësuar, por në nifadh është kuptimi në jeta praktika. Çfarë gjëra kishin ngelur Allahu xhaleshanu ka plotësuar me khulafa urashidin. Edhe prandaj dërguar Allahu xhaleshanu ka thënë, doshta transmeton Imam Tirmidhi rahimahullah, doshta nuk do jetoj shumë i gjatë mes jush. Atëherë pas mua praktikoni, ndjekni Abu Bakr dhe Umar radhiyallahu anhuma. Edhe në një hadithi tjetër thot, transmeton Imam Abu Daud, aleikum bi sunnati wa sunnati al-khulafai rashidin al-mahdiyyin. Jeni detyrueshëm të ndjekni rruga im, edhe sunneti im, edhe sunnetet e khulafa e drejtë që do vinë pas meja. Edhe ashtu dërguar Allahu xhaleshanu, shokët Profet selam khulafa kanë plotësuar çfarë kishte dërguar Allahu xhaleshanu dëshira e tij. Edhe Omar radhiyallahu anhu dita e parë sakton kanë falur 12 rakat. Po në 12 rakat sahaba vëllezër, qëllimi ishte plotësimi komplet Kur'ani. Edhe ka falur aq i gjatë që sahabat janë detyruar të marrin skop për qëndruar bashkë për të mbartur pushteti. Atëherë Omar radhiyallahu anhu nesër bën konsultimi me sahaba edhe kanë bërë unanim me 20 rakat. Ku ardhi 20 rakati? Abdullah ibn Abbas është biri gjajesh Profet alayhis salam. Ai është në këshili Omar radhiyallahu anhu në Shura. Ka i gjatë inshallah herës tjetër të tregojmë histori, por kur historia ishte këshili. Edhe ai thot, unë në natë në Ramazan mora le nga dërguar Allahu xhaleshanu sa tezjen tim, tezja e tij Maimuna radhiyallahu anha është gruaja e Profetit alayhis salam, që qëndroi një natë në Ramazan në shtëpi e Profetit alayhis salam pas jetësia, ta shikoj çfarë është veprimi i tij, pse akoma nuk kishte taravih çdo natë, tregova unë. Edhe unë qëndrova, erdhi dërguar Allahu xhaleshanu pas jetësia ka marrë rahati pak koha me gruajen e tij, pastaj i zgjon merr abdes, hyri në banjo, thot. Edhe kur hyri në banjo, unë mora ibrikun edhe lash jashtë banjo afër, edhe ka parë kush e ka lënë këtë ujë, sa kam lënë unë o dërguar Allahu xhaleshanu, sa Allahumma faqihu fi din, ya Allah jep Abdullah në kuptimin e Islamit, fiqhu. Edhe prandaj faqihu më i madh në ummeti Profet alayhis salam në shokët Profet selam pas Abdullah ibn Mas'ud është Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Dhe pastaj thot qëndroi dërguar Allahu xhaleshanu, edhe unë mora abdes, edhe qëndrova këtu i majta. Nuk dija, herë parë ka rastin e tim. Edhe dërguar Allahu xhaleshanu ka kapur veshin tim ashtu, edhe ma ka thirrur tu i djatha, se vetëm 2 veta. Dhe ka falur 20 rakat, thot. Kam numruar unë ka falur 20 rakat. Kush transmeton? Ibn Abi Shayba rahimahullah transmeton këtë hadithi që është mësuesi Imam Buhari rahimahullah. Edhe Omari, veprimi Omar që ka saktuar 20 rakat është nga veprimi
Muhammadur Rasulullah sallallahu. Dhe vlezër, zanxhiri ka nevoj për të vërtetuar një veprimi që është e vërtet apo jo. Mjafton kur shokët Profet alayhis salam me unanim sakton një numrimi, nuk ka nevoj zanxhiri. Për azani nuk ka nevoj zanxhiri, tani sot kërkon njëri të thirrë azanin na hip zanxhiri. Sa azani është duke thirrur 14 shekull vazhdimisht 5 vakt. Për Kurani nuk ka nevoj zanxhiri, se në mira zemrat Kurani është vazhdimisht njëri pas tjetri, breza pas breza. Dhe ashtu është saktuar, prandaj sunneti Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sunneti Khulafa Rashidin dhe sahaba është 20 rekat. Kush fal pastaj 4, 8, 12, dëshira ti, pa dushim janë nafila, nuk është detyra. Për sunneti Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhe shokët Profetit sallallahu alaihi wasallam është 20 rekat. Edhe ashtu ka vazhduar në të dy haram, edhe në gjithë anët e dunia para 100 vit sotëm. Edhe prandaj mbarimi Kur'an është një sunnet në taravi. Ta mbarojmë komplet Kur'an lum, xhamia juaj mashallah, edhe pse është në pamje i vogël, tek Allahu madhur veçantë, ka grada lart që keni mashallah 2 hafiza edhe duke lexuar Kur'an në Ramazan. Çdo ditë një gjuz. Vlezër, ky lodhja që ka pak ka për të ikur, për ajo pesha veprimi që keni bërë ditën e gjykimit, edhe vet pas mbarimi i Ramazanit keni për të kuptuar vet që sa pesha rënd, domethënë sa veprimi i lartë është. Falja para Allahu xhallahu shanu, qëndrimi i gjatë, ky peshohet vëllezër tek Allahu xhallahu shanu. Edhe keni shumë ish problemi i lartë. Edhe çdo fjala që dëgjoni ka një savab. Edhe dërguar Allahu xhallahu shanu ka thënë veçanërisht dëgjimi i Kur'an ka 10 savab. Atëherë për çdo fjalë, edhe dërguar Allahu xhallahu shanu kur foli sa alif lam mim ka 30 savab. Tha nuk jam duke thënë që alif lam mim është një fjala. Ka thënë alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Alifi është një fjala, lam është fjala vet, edhe në alif lam mim ka 30 savab thot dërguar Allahu xhallahu shanu. Prandaj shumë ish problemi i lartë falja namazit taravih veçanërisht me Kur'an. Edhe ky është muaj i Kur'an, kur jemi vetëm edhe duhet lexojmë Kur'anin sa shumë lezet. Dyta është në këtë muaj Ramazan, ka detyrat Allahu xhallahu shanu, një detyrë zakat. Zakonisht gjithë viti jemi në garkuar në biznesin tonë, në punën tonë, nuk gjem qetësia edhe ne nuk dim zakonisht që kur plotson viti në pasuria tonë. Atëherë muaj Ramazan është muaji më i mirë kur ne duhet bëjmë hisabi për pasuria tonë, edhe kush e ka arritur sipas nisabi. Nisabi është, ne dim shumë e mirë, 88 gram, që bia afërsisht 5.000 sa euro. Shikoni bëni hisabin tamam, edhe kush Allahu xhallahu shanu ka mundsuar të gjithë viti në dorën ti ishin aq euro pa borxh, ai ka detyrë ta jep 2.5 nga pasuria e tij për njerëzit që ka saktuar Allahu xhallahu shanu, innamas sadaqatu lil fuqara, për fuqara wal masakin, njerëzit që janë miskinët që nuk kanë asnjë gjë në shtëpitë e tyre, wal amilina alaiha, ato që punon për fetë Allahu madhruar, wal muallafati qulubuhum, njerëzit që kanë pranuar Islamin dhe nga shkaku pranimi Islam, familja atyre ka larguar atyre nga shtëpia, nëse janë ashtu lloj-lloj. O fi riqab, njerëzit që janë në burgë pa fajshëm, ose ishin me faj, ka qëndruar, ka rregulluar veten edhe tani ka për të dalë, por nuk ka leka për të paguar. Wal gharimina alaiha, njerëzit që janë borxhli edhe nuk paguajnë borxh. Ndihmojmë atij nga pasuria tonë të pagon borxhin e tij edhe shlirohet nga borxhi. Wal gharimina wa fi sabilillah, edhe në rrugët Allahu xhallahu shanu, njerëzit që dalin në rrugët Allahu xhallahu shanu, ka dëshira për të dalur dhe nuk ka mundësi. Wabni sabil, ose është një udhëtari ka gjelur në rrugë dhe nuk ka mundësi për të kthehur shpinën e vet. Ato janë 8 kategori që Allahu madhruar ka saktuar, ato duhet të jenë besimtar. Pagojmë besimtari, pa besimtari nuk ka pjesë në zakati, pse Allahu xhallahu shanu ka bërë atë pjesa islami zakati. Kurse sadaka në fila që ben robi, ai jep kudo ka sawabin e vet. Për zakati vetëm për besimtari Allahu xhallahu shanu ka saktuar. Atëherë këtë detyrë Allahu xhallahu shanu duhet kujtohemi. Libri Allahu xhallahu shanu duhet lexojemi, edhe do të marrim edhe kuptimin vëllezër. Se dikush mua piti para 2 ditë në xhamia tonë, nga xhamit të Tiranës diku, lexohet Kur'an, hoxha lexon çdo ditë një gjuzë edhe duçan. A është ky lejuar vëllezër? Ka për të pyetur këtë gjë. Kur'ani për çfarë është zbritur? Për të
për të pushuar apo për lezuar. Fjala e parë i Kur'anit është Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Edhe Xhibrili për çfarë lezimi ka thënë? Atëherë kur lezohet, edhe dëgjohet. Ishte mirë çdo ditë ne kishim dëgjuar një pjesë Kur'an nga hoxha, kishim mësuar. Nuk dëgjuam gjithë viti, nuk kemi mundësia ose jemi ngarkuar më tepër në dunia. Muaj Ramazan erdhi, një hoxha ka thënë kohën e vet, është shansi më i mirë të njëri dhe dëgjon, pse lezimi vet nuk din, ato që nuk din. Edhe ka shumë sawabi i madh. Dërguar Allahu xhalleshanu çdo vit bënte përsëritje me Xhibrili. Muhammedur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lezonte edhe Xhibrili dëgjonte që çfarë kishte sill nga Allahu madhruar. Jo për të haruar, pse Allahu xhalleshanu kishte ka dhënë fjalën në Kur'an. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi. O Muhammed, kur ne sjellim shpalja, mos lezoj shpejt për të ruajtur. Pse mos harroj tha çfarë është duke lezuar Xhibrili. Pse është amaneti nga Allahu madhruar dhe dërguar Allahu xhaleshanu në fillim shpalja nga që mos haron nga frikë, lezonte bashkë me Xhibrili. Inna alejna jama'ahu wa Qur'ana. Deri sa jemi duke zbritur ne në zemrën tën, ne do të fusemi dhe do të shkarkojemi mirë. Do memorizohemi, ti do bësh, do mbajmë nga ana jon. Inna alejna jama'ahu wa Qur'ana. Edhe jo vetëm as fa idha